E do të mbetemi edhe më tutje në Suedi, në fakt në Kosovë, por do të flasim për mërgatën, për bashkadetarët tanë, në veçanti ata të cilët jetojnë, veprojnë dhe punojnë shumë në Suedi, por që aktivitete po zhvillojnë tani edhe gjatë tyre ditëve sa po qëndrojnë në Kosovë gjatë tyre pushimeve verore. E rreth këtyre aktiviteteve të mërgatës në Kosovë, bashkëbisedojmë sot me Gjevat Jusufin, i cili është ushtrues detyre i drejtorit të qendrës kulturore të Kosovës në Suedi. Zotri Jusufi, mirë mëngjesi, mirë se vjen në emisionin tonë. Mirë mëngjesi, është njësi e veçantë për mutje mësaferi këti televizioni dhe shuzoj rasin që ti përshëndes të gjithë bashkëdhëtarët, të gjithë mërgjimtarët kudo që janë dhe në veçantë atyre që janë dhe të juroj pushimet të këndshme. Faleminderit, këto urime i përcjellim edhe ne natyresht për të gjithë bashkëdhëtarët tanë. Mirë po kaloni në Kosovë këto ditë. Shpresoj se përkundër vapës së madhe vërtet ADEV na ofron shumë çka dhe ndihemi shumë mirë dhe fare se ndihmë këtë vapë. Na vjen mirë sepse në Suedi e dim që moti është shumë ndryshe nga klima jonë këtu, por ja vlen që pak të ndryshohet. Me njerë sa po keni ardhë, keni filluar me aktivitetet të ndryshme për bashkadetarët, për mërgatën në Kosovë, por përkraheni bukur shumë edhe nga Ministria Diasporës. Krimi Ministrisë Diasporës ka kryu mundësit e veçanta dhe është këthemi identitetit të mërgatës për kontributin që ka dhenë para, gjatë dhe pas luftës, dhe kjo ministri, me krijimin e kësaj ministrie, ofrohen kushte shumë më të favorshme që mërgata të trajtohet në mënyrë institucionale, dhe vërtet po i jep rezultatet e saj në vazhdimësi. Kështu që vetë programi, kalendari aktiviteteve që janë mëse 200 programet ndryshme në gjitha dhevnë dhe programet larmishme kulturo arsimore, dëshmon për përkushtimin e Ministrisë së Diasporës, Qeverisë së Kosovës dhe gjithë bashkëdhëtarëve tonë, njerëzve tonë atje që mërgjimtarët të ndihen sa më mirë dhe të kalojnë pushimet sa më mirë. Kështu që kam kënaqësi të veçantë ta them sepse sot mërgjimtarët nuk priten si më herë vetëm nga familja, nga farefisi dhe të dashurit e tyre, kolegët, miqët e tjera, por sot mërgjimtarët priten në mënyrë institucionale nga institucionet e Kosovës, fillimisht me programet e ndryshme, aktivitetet e ndryshme që vërtet e bëjnë jetën e tyre dhe pushimin e tyre shumë më të mirë dhe shumë më të këndshëm. Ashtu pra, unë e kam këtu një fletushkë, ti je pjesa dheut, do të që është edhe moto e juaja, dhe ka shumë pika këtu, por e para, ajo që është më rëndësishmja, ti je pjesa dheut, regjistrojme dhe ti, pra që është e regjistrimit është shumë e rëndësi? Mendoj që shuzoj rasin që ti ftoj të gjithë mërgjimtarët që ta kryjnë këtë obligim moral, ta quaj dhe këtë obligim që vërtet do të ndinë si obligim shumë të rëndësishëm, sepse është shumë i rëndësishëm që me regjistrimin e mërgatës do të krijohen mundësi dhe kushte më të mira që të zhvillohen politika më të mira për mërgatën të do të ketë mundësi më të lehta për informimin, për bashkëpunimin me mërgatën dhe njëkohësisht për të ardhmen do të jenë mundësi më të mira që të studiohet levizjet e mërgatës, numri mërgatës edhe gjithë punën që e ka bërë mërgata. Po, përmendëm edhe më herët pra se ka aktivitete të shumë të cilat ju do t'i realizoni gjatë kësaj kohë, gjatë këti pushimi nëse mund të themi. Cilat janë ato nëse mund të na përmendni disa? Asociacionet kulturore arsimore në Suedi janë shumë të organizuara, falë shtetit suedez që na krijon mundësi shumë të mira për integrim fillimisht dhe njëkohësisht na krijon mundësi të mira për ruajtjen, mbeltimin dhe kultivimin e gjuhës dhe traditës sonë të bukur. Dhe mërgjimtarët janë mjaft aktiv dhe më pare po me ndiqem një histori një aktivitet mjaft i rëndësishëm që ishte, por njëkohësisht ka dhe aktivitete tjera të shumta që janë të përbashkëta me asociacionet kulturore arsimore këtu në vend, ndërveçojë programin artistik, koncertin artistik i organizuar nga Qendra Kulturore Okarina në Lanskruna, që ishte një program mjaft i mirë në bashkëpunim me shkollën e gitarës dhe njëkohësisht me baletin, me shkollën e baletit Mjelma, që u shfaq në sallën e Rinis këtu, dhe njëkohësisht ishte një program mjaft i larmishëm kulturor dhe zënë një interesim të veçantë dhe salla ishte përplot me bashkëdhëtarë dhe mysafirë tjerë
cilët u knaqen me programin e bukur artistik me fëmijët nga kjo qendër kulturore të dhëheshur nga profesor Bashkim Jashari, profesor i muzikës dhe relevantët në atë dhe që ishin mjaft të organizuar. Po, në fakt edhe aktivitetet të tjera do të mbani këtu në vend. E dim se punoni shumë me fëmijët të cilët janë mërgat, jo vetëm në Suedi, edhe në për shtetet të tjera që ta ruajnë gjuhën shqipe, mësoni shqip po ashtu dhe bëni shumë çka në mënyrë që të mos harrohet ajo e cila është e jona. Thashë që janë dikon rreth 200 aktivitete që i organizon Ministria e Diasporës, por në këto aktivitete janë të inkorporuar edhe asociacionet kulturarësimore nga Mërgata, do veçaja kuizin e diturisë që do të mbahet ditën e shtunë. Është një ngjarje mjaft me rëndësi. Kush mund të marrë pjesë në të që të informojmë edhe të tjerët? Do të marrin pjesë nxënësit fitues në për vendet të ndryshme të Evropës që është mbajtur kjo garë diturie. Nikosisht do të mbahet edhe një trejez e gruas që do të diskutohet për rolin dhe rëndësinë e gruas në Mërgat, nikosisht në ruajtjen e gjuhës, kulturës dhe traditës sonë të bukur që do të mbahet me datën 31 në Suharek. Dhe aktivitetet të shumëta, do të thotë po të filloj aty numëroj, me siguri se do të ju hinë hak ndonjë shoqate dhe asociacioni, kështu që them që vërtet është bërë një punë e madhe dhe unë i falenderoj dhe i admiroj për punën e palëshme të institucioneve tona në veçantë të Ministrisë së Diasporës, stafit të tij të mrekullueshëm dhe gjithë njerëzve që janë të angazhuar që mërgimtarët vërtet të ndjehen mirë dhe të priten dhe të trajtohen në mënyrë institucionale. Ishte kënaqësi e veçantë kur kuvendi hapi dy ditë radhazi dyert dhe u pritën mërgimtarët dhe nikosisht kjo ngjarje do të jetë tradicionale. Çka do thotë se përkujdesja e institucioneve të Kosovës është në zhvillim e sipër dhe ka evoluar rezultatet e shumta që mërgjimtarët mos të trajtohen vetëm si pjesë apo si faktor ekonomik në adhe, por të trajtohen si pjesë e adheut dhe nikosisht është mundësi e mirë që mërgjimtarët të reflektojnë me vlerat e tyre krijuese, sepse mërgjimtarët nuk janë vetëm absorbues të vlerave kulturore, por janë edhe krijues të vlerave të mirëfillta kulturore. Po e ndjeni vetën dita ditës apo vit nga viti në vetë që po bëni pjesë krijuese dhe jo vetëm të jeni bashk adetar, në qofë se mund themi në atë mënyrën si pjesë e Kosovës, por edhe në pjesë më afërt ndoshta të pashkëputur nga vendlindja me këto aktivitete, me këto organizime të cilat po bën së bashku me Ministrinë e Diasporës dhe këtu me popullin e Kosovës natyrisht. Në asnjë moment nuk ndjehemi që si jemi pjesë adevut. Kjo është diçka që është e qëndrueshme jo vetëm tek unë, por të gjithë mërgjimtarët dhe nikosisht trajtimi në mënyrë institucionale dhe aktivitetet e përbashkëta, krijimi i mundësive të mira në që përmes kulturës të gjeneratat e reja që sot nuk e kanë vendlindje më Prishtinën, Tiranën, Shkupin, Tetovën e Ulqinin, por kanë Londrën, Stockholmin, Washingtonin e tjera, krijojnë mundësi po e përsëris shumë favorshme që ata të ndihen pjesë e adhev dhe të jenë pjesë ndërtuese e adhev të kulturave, vlerave kulturore, por nikosisht edhe socioekonomike në dhej. Po gjeneratat e reja? Krijimi dhe organizimi i mësimit në diasporë është element shumë i rëndësishëm. Në Suedi është organizuar në mënyrë institucionale, organizuar në kuadër të shkollës suedeze, ka plan programe të veçanta për këtë lloj. Nuk do të dallon Suedin kjo çështje me vende të tjera. Me vende të tjera është e vërtet dhe nuk është shkollë shqipe siç më ka rastisur të dëgjoj në shumë jetë të informimit, por është lëndësimore e barabartë që poenat apo notat që nxënësi i merr në gjuhën shqipe janë të barazvleshme me lëndën e gjuhës suedeze, matematikës dhe gjuhës angleze. Çka do thotë që është një lëndësimore, por unë apeloj, kërkoj nga institucionet tona, Ministria e Diasporës, Ministria e Arsimit, po nikosisht edhe kulturës, edhe qeveria e Kosovës që të marrin hapa konkret, sepse gjendja është pak alarmante në shumë shtete
përqindja e pjesëmarrjes nuk e arrinë 7%, ndërsa në Suedi dikun 65% të gjithë fëmijëve tanë mëgjimtar marrin pjesë apo e ushtrojnë apo e mësojnë gjuhën shqipe në kuadrët të shkollës suedeze. A është i madh numri i fëmijëve, me qenë se ju dhe jeni mësimdhënës atje? Është dikun në Suedi të regjistruar në bazë të statistikave të shtetit suedez që bën regjistrimin, në Suedi dikun janë rreth 5500 nxënës që janë të shkollës fillore, 65.5% prej tyre e vijojnë mësimin e gjuhës shqipe. Po, nuk kemi edhe shumë kohë, edhe pse dihet që kemi shumë çka për të biseduar. Po atje gjatë tërbitit, cilat janë aktivitetet më të rëndësishme që i bëni me nxënësit shqiptar? Do veçoj aktivitetet të shumta kulturore që organizohen janë të shumta, por do veçoj nga qyteti unë ku kam ushtruar detyrën e mësuesit dhe punoj si mësues i gjuhës shqipe, është viti 14 me radhë që kam realizuar ekskursionin mësimor në Adhev dhe me knasi e them, me kam përsëritur disa herë, nuk ka cepte Adhev që se kemi shkelur me këmbë dhe prekur me dorë dhe nuk ka institucion kulturor, nuk ka muze dhe nuk ka përmendore që në zënës ta nuk e kanë beltuar dhe ujitur me lullet e ndryshme tjera. Dhe nikosisht, knasije veçantë është që dhe realizojmë ekskursionin mësimore edhe nga Adhev në komunën e Ngelholmit, dhe është viti 8 me radhë që nxënës nga Kosova, nga komunat të ndryshme të Kosovës, do të vizitojnë Suedin, do të jenë mysafer të nxënësve tanë, do të marrin pjesë në orë mësimore. Nikosisht, kolegët tanë do të kenë mundësi të shohin format, metodat mësimore të punës dhe zhvillimit të mësimit në Adhev, po nikosisht edhe në Suedi. Po, cila është porosia juaj për fond, qoftë për institucionet tona, qoftë për bashkëdhëtarët tanë, sepse edhe ata sigurisht e ndjekin këtë bisedë? Për institucionet tona është që të vazhdojnë me këtë trend që ka fillu Ministria fillimisht e diasporës, po dhe ajo e arsimit dhe kulturës, vazhdojnë kështu dhe të ashtojnë këtë aktivitet të trajtimit institucional të mërgatës, nikosisht për mërgjimtarët i ftoj që t'jenë përgjegjës dhe të regjistrohen, sepse regjistrimi është një akt shumë me rëndësi për vetë mërgjimtarët, por edhe për vetë Adhev, që të kanë qasje tjetër dhe të ushtrojnë dhe të zhvillojnë politika tjera institucionet tona në Adhev. Jotri Sufi, faleminderit që ishit në emision, në pushimet këndshme dhe aktivitetet sa më të suksesshme, natyrisht. Edhe për mua është e kënaqësie veçantë dhe njëherë shfrytëzoj rastin që uroj pushim të këndshëm të gjithë mërgjimtarëve në Adhev. Faleminderit, pra.